kjo lëvizje jo vetëm që dëshiron marrëdhënie më të mira me Serbinë dhe me Rusi, kjo lëvizje ka bërë ndikimin jo demokratik të kishës në skenën politike dhe politikan nga shumë subjekte të cilët ishin në pushtet me zotrin Abazovic e zotrin Kirokapi, që ishin dy kryeministra deri tani, këto 3 vitit e fundit, ato garojnë cili të shkojnë më parë të dëshmojnë kush ka për prahin e kishës, që nuk është esenciale, që nuk është demokratike dhe nuk është për ne nuk është e pranueshme. Kështu që sigurisht që do të ndikojnë në drejtimin e politikës në Maltëzi, por ka shenja pozitive nga ana e lëvizjes së Evropa tani. Shenjat pozitive janë që kryetari Milatovic apo kryetari i lëvizjes Pahic janë duke dëshmuar me veprime, me kontakte dhe me deklarata që nuk do të ketë ndryshime dhe ne do jemi pranë këtij bloku si subjekte nacionale, jo vetëm Aleanca Shqiptare, të cilën unë kryesoj, ku jemi 4 subjekte, por edhe Partitë Bosnjake apo Partia Kroate me statusin e tyre të konfirmuar parlamentar, pritet që spaku 6, 7 apo 8 deputetë janë nga pakicat dhe mund të jetë kjo një instrument i fortë që të garantojë që Malizi mos të ndryshojë shumë drejtimin politik. Por, siç aty ku nuk bëhet fokusi në pyetjen e juaj, debata javës së fundit me zotrit Abazovic dhe zotrit Spahić dhe akuzat të cilat ishin shumë të rënda, kryeministri Abazovic 5 ditë para mbylljes së votimit ftoi Këshillin e Sigurisë, që është në nivel qeveritar, ku diskutonin për lidhjet e zotit Spahić me një korean i cili është arrestuar për keqpërdorim të kriptovalutave. Akuzat e ndërsjellta ishin që nuk do të garantojnë asnjë lloj bashkëpunimi në mes të SPAK-u, URRës dhe Europa tani, që do të dëmtojnë votën dhe interesin e gjithë atyre që votojnë URRën. Zoti Mabeku, në fund fare do doja të merr një koment tuaj, por ju jeni politikan shqiptar, anomalizi do doja një koment tuaj lidhur me atë çfarë po ndodh mes Kosovës dhe Serbisë dhe një koment për draftin e propozuar nga Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama për zgjidhjen kësaj çështje së asociacionit. Si e keni parë si shqiptar në Maltëzi gjithë të çfarë po ndodh? Po ndigjoni edhe në debatet E di politike që është debati tek zgjedhjet, por besoj e mirë kuptoni interesin e madh gjithë shqiptarëve për këtë çështje. Edhe unë jam thellësisht interesuar për këtë situatë, jo vetëm si njeri, si shqiptar, por edhe si kryesues i një liste që kemi përgjegjësi që të drejtojmë dhe të ndihmojnë në zgjedhjet politike në rajon. Beogradi ende është për mua një qendër e infektuar me nacionalizëm, një qendër me që të të nxisë jo stabilitet në rajon. Prandaj edhe nuk përkrah apo kam rezerva shumë të mëdha për iniciativën Europa e Hapur. Dhe kjo që ndodh në mes të Serbisë dhe Kosovës ishte gjë e pritshme sepse politikanët në Serbi sillen thua se nuk ka përfunduar lufta e 90-tave, por janë të ngrira dhe vetëm presim momentin kur diçka të ndryshojmë në favorin tonë.